Një ndër shqetësimet kryesore të fermerëve ngelet shitja e prodhimeve bujqësore. Patatet, qepët, gruri, misri, fasulet, vreshtaria janë disa prej kulturave kryesore që prodhohen në fushën e Maliqit. Duke qenë se kërkesat në treg nuk mungojnë, drejtori bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit, Arbendu Lellari, thosë se një pikë kryesore për shitjen e tyre është dhe certifikimi i prodhimit për të pasur edhe mundësi eksporti. Certifikimi i prodhimit është domosdoshmëri, thotë edhe për shtrirjen e tregut, gjithashtu edhe për të bllokuar ose për të thashë theme të ndryshme që mund bëhen lidhje me cilësinë e prodhimeve, sepse duke qenë certifikuara, atëre ka një bazë, ka edhe një logjik më të shëndosh për të thënë që cilësit janë shumë të mira, cilësit e prodhimeve dhe ja vlen që të shiten qoftë në tregun e jashtëm, qoftë edhe në tregun vendas. Dulellari thosë se një zgjidhje e mirë për të siguruar shitjen e të gjithë prodhimit do të ishte dhe krijimi i kooperativave, pra bashkëpunimi bujqësor. Fermerët e Maliqit në bashkinë e Maliqit kanë prodhime sasiore dhe cilësore dhe nga eksperienca që shikojmë dhe nga kontaktet dhe bisedat e përditshme që kemi me fermerët, rezulton që fermerët potencial që kanë sasi dhe cilësi prodhimi e shesin më lehtë prodhimin dhe më shumë sepse tregtarët e ndryshëm janë të fokusuar në sasira të mëdha prodhimi dhe me cilësi. Në qarkun Korçë janë rreth 43.000 familje fermere që merren me prodhimin e produkteve bujqësore e blektorale.